Gjykata e Lezhës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për 23 vjeçarin Amadeo Fufi, i cili u arrestua pas aksionit të policisë në Mamurras ku shoqëronte të shumëkërkuarin Leonard Dema. Trupa gjykuese e cilësoi të ligjshme arrestimin e të riut, ndërsa ndaj tij rëndojnë akuzat për mbajtje pa leje dhe prodhim të armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, si dhe kundërshtim të punonjësve të policisë së shtetit. Sipas hetimeve, në momentin e ndërhyrjes së forcave të policisë, Amadeo Fufi ishte i armatosur dhe iu ka drejtuar armën efektivëve, ndërsa dyshohet se tentoi dhe të largohej, duke rrezikuar jetën e uniformave blu gjatë operacionit. Ndërkohë, masa e sigurisë për Leonardo Demën është komunikuar në ambientet e Spitalit të Traumës në Tiranë, ku ai po merr trajtim mjekësor pas plagosjes gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë. Gjykata vendosi që Dema të qëndrojë në burg me qëllim ekstradimin drejt Italisë. Ai rezulton i dënuar nga Gjykata e Trentos me 7 vite burg për veprën penale tentativë vrasje sipas legjislacionit penal italian. Operacioni në Mamurras u zhvillua në kuadër të kapjes së personave në kërkim ndërkombëtar, ndërsa hetimet vijojnë për të zbardhur plotësisht rrethanat e ngjarjes dhe veprimet e të arrestuarve gjatë përplasjes me policinë.